të mbrëmje jemi live dhe do shkojmë në këtë rrëfim të dytë, pra pjesë të dytë të rrëfimit të Indrit të Beqirajt, i cili rikthen në skenë një emër të njohur të botës së krimit. Bëhet fjalë për Kasandër Nogën, i cili ishte investuar për të ekzekutuar armikun e tij të përbetuar Geron Hasan Belli, një histori 22 vjeçare atentatesh. Por këtë herë Kasandër Noga kishte vendosur që ta kryente këtë vrasje me pagesë në një nga lokalet e zonës së Don Boskos në kryeqytet. Vrasja sipas Indrit Beqirajt u krye nga Kevin Zeneli alias Suçi, por për fat të keq në këtë ngjarje, pra në 4 janar 2022 shënjestra u ngatrua dhe u vran njerëz, u vran një person i pafajshëm, ndërkohë u plagosën po ashtu personat pafajshëm. Fatkeqësi do të ishte kushdo që të vritej. Çfarë tha Indrit Beqiraj për këtë ngjarje dhe për vrasjen e Arben Mërkurit, i cili njihet me Novkën Maneci? Kush është personazhi me Novkën Katunari, i cili ishte i interesuar për të vrarë Manecin? Përse dyshohet se Kasandër Noga kishte interes të drejtpërdrejt për ta vrarë këtë personazh me shumë dritje në botën e krimit, dhe cilat ishin porositë që vëllezërit Beqiraj kishin marrë për të kryer, pra për të kryer vrasje me pagesë, që ata në fakt në mënyrë shokuese duhet thënë i cilësonin si punë të thjeshta. Madje ka në mesin e rrëfimeve të tyre që ata shpreheshin se ne nuk vrasim ditën e martë se kemi tërës. Ndjekim këtë pjesë të dytë të materialit, ka shumë detaje dhe shumë të pathëna për lidhjet e botës së krimit dhe kthehemi për bisedë në studio. Por ndërsa grupi hetues ishte në përpjekje të ngutshme për të zbardhur pengëmarrjen e dytetorit, ata u investuan edhe tek e shkuara e vëllezërve Beqiraj, që në mos ishin vrasës me pagesë. Duket se kishin djeni, apo ishin bashkëpunëtor në vrasje të tjera të kryera në dy vitet e fundit, në aksin Tiranë-Durrës. Por, që na krijon edhe një tablo të trisht, pse këta të rinj futen rrugës së krimit, të rinj që vinë nga familje të marginalizuara, me të ardhura të pakta ekonomike, që të vetme në mundësi shpëtimi, duket se kanë gjetur rrugën dhe paratë që u jepen nga grupet kriminale, të cilët piketohen dhe më pas rekrutohen pikërisht për shkak të gjendjes së tyre të mjeruar ekonomike. Unë banoj në lagje numër 10 Durrës me vëllain tim Gentian Beqiraj. Nëna na ka vdekur para 15 vitesh dhe baba jeton në Greqi. Banesa është e rënuar dhe gati e pabanueshme, por aty jetojmë. Jemi të papunë dhe pa asnjë të ardhur për momentin. Her pas here babai na dërgon para. Kryesisht rri me vëllain tim dhe nuk kam shok. Kemi një motor të bler nga kreshni kuqi komshiu jon. Por ndërsa tregonin këto detaje mjerane të jetës së tyre, grupi hetues kuptoi përmes rreshtave të rrëfimeve të vëllezërve Beqiraj se përfshirja e tyre në porositë e grupeve kriminale ishte më e gjerë se detajet ordinere të një zënke rruge të përfunduar në pengëmarrje. Menjëherë pas episodit me Rumin, ata treguan edhe krime të tjera për të cilat kishin djeni, por pa pranuar asnjëherë se ata kishin qelluar. I tillë, duket se ishte edhe zbulimi që ata do i bënin masakrës së Don Boskos në kryeqytet, një nga lagjet më të popullura të Tiranës. Ngjarja e ndodhur në 4 janar 2022. Masakër, ku vra papajsisht Erion Çela, një shitës ambulant produktesh duhani, do plagosën 3 personat të tjerë, të cilët ishin ullur në kafe Focus, ku qëlluan me batare plumbash nga një makine lëvizje. Ngjarje, ku u mendua se objektivi atentatit ishte e shkuara errët e njërit prej personave të ullur në tavolinë. Por, që rrëfimet e vëllezërve Beqiraj treguan se shënjestra ishte dikush tjetër, dhe se autori kishte ngatruar objektiv. Ata zbuluan se objektivi i vërtet i atentatit të Don Boskos ishte Geron Hasan Belli, dhe se porositi i vrasjes ishte Kasandër Noga. Të dy këta personazhe në një përplasje të gjatë gati 22 vjeçare. Por që pavarësisht plumbave të shumtë që kishin derdhur, nuk ishin mundur të eliminonin njëri tjetrin. Sipas rrëfimit që Indrit Beqiraj i bëri përpara grupit hetues, i pari që e kontaktoi për të vrarë Geron Hasan Bellin ishte Ilirian Feçi, i cili sot ndodhet në pritje të dënimit në burgun e Peqinit pas atentatit të dështuar në Lezhë më 17 gusht 2021 ndaj Albert Gjokës. Kishte kaluar një muaj nga fundi i gushtit kur Iliriani më takoi tek lokal Varka në Durrës. Ai erdhi së bashku me një person tjetër që nuk e njeha dhe më ofroi shumë 100.000 euro për të vrarë shtetasin Geron Hasan Belli. Emrin më tha më vonë kur mora punën përsipër.
Geron Hasan Bellin e njohë fytyrë sepse ma ka treguar Iliriani në foto. Ai më ka thënë se këtë shtetas ka dashur ai ta vras bashkë me Alban Skonjën dhe Kevin Zenelin, i cili mbi emrin e tij në fakt e ka Suçi. Kevin Zeneli apo Suçi, që në fakt rezulton të jetë një i afërm i Kasandër Nogës, i cili me sa duket nuk kishte besim tek askush tjetër për mbylljen e këtij hesapi të Hasan Bellit. Fakt që konfirmohet edhe nga Indrit Beqiraj, i cili tha për grupin hetues se vrasjen e Geron Hasan Bellit do ta kryenin për llogari të Kasandër Nogës, i cili, edhe pse në Belgjik, vazhdonte të kishte llogari të pambyllura me vëllezrit Hasan Belli. Por ndërkohë, me sa duket, Kasandër Noga vazhdonte të kishte lidhje të fuqishme në Shqipëri dhe të ishin në ndjekje të kundërshtarëve të tij. Iliriani më tha se e kishin ndjekur disa herë Garonin me motor, por u kishte ikur. Këtë vrasje ata do ta bënin për llogari të Kasandër Nogës, i gjendur në kushte të vështira ekonomike dhe pa para e pranova atë punë pa e menduar fare. Iliriani dhe Kevin i mësuan se Geron Hasan Belli qëndronte në Tiranë në zonën e Don Boskos, në një lokal që quhej Focus. Kevin i më dha 2000 euro që të merja një banesë me qira në Tiranë, afër zonës Jordan Misja. Aty kemi qëndruar një muaj. 10 ditët e para kemi shkuar pranë lokal Focus dhe kemi qëndruar në një lokal tjetër aty për bri. Gjatë këtyre 10 ditëve bashkë me ne vinte çdo ditë Iliriani dhe Kevini. Geroni vinte aty rreth orës 17:30. Por ndërsa prisin që të kryenin atentatin, duket se diçka shkoi keq. Çuditërisht, Geron Hasan Belli nuk u shfaq më në lokalin ku rrinte zakonisht, çka rriti dyshimin të atentatorët. Iliriani më kërkoi me insistim ta realizonim sa më parë punën. Ato ditë pritëm që Geroni të vinte, por ai nuk erdhi. Dyshuam se tradhtari ishte Ilirian Feçi, pasi ai kishte një shok në firmë me emrin Platon, shok i Benqimes, që njitë Geron Hasan Bellin. Për ta larguar, i kemi thënë Ilirianit që e kemi mbyllur këtë punë. Por ndërsa Geron Hasan Belli nuk u duk më në lokalin ku pinte zakonisht kafen e mbasdites, urdhri që erdhi nga Belgjika ishte eliminimi i nipave të tij. Kevin i më pas në dha dy armë. Njëra ishte manover, por që ishte përshtatur dhe ishte kthyer në armë funksionale. Geroni nuk e pam më, por pam nipat e tij. Kevin i foli me Kasandër Nogën dhe i tregoi situatën. Ky i fundit i tha me që nuk po gjeni Geronin, vrisni nipat, kështu që ne kemi ndjekur nipat e tij. Ku për secilin Kasandër Noga na tha se do të jepte shumën prej 50.000 eurosh. Pasi nuk e realizuam, do të vrasje një mikthyrë në Durrës. Për të justifikuar faktin që nuk arritë të kryeja punën, kam qëlluar me armën pistolet tek banesa ime, duku u kapur tek preteksti se më kishte ngelur predha brenda. Por ndërsa foca i hoqi dorë përfundimisht nga ekzekutimi i Geron Hasan Bellit dhe nipave të tij, më 4 janar 2022, Kevin Zeneli, ose Suçi, thuhet se kreu masakrën e Don Boskos. Indrit Beqiraj e kuptoi që pas masakrës së Don Boskos, fshihej Kevin Zeneli, pasi ai pa në lajme makinën e krimit, e cila ishte përdorur nga poa i vet dhe Kevini, për të ndjekur gjatë kohë një tjetër objektiv, me qëllim eliminimin e tij. Ndërkohë që Kasandër Noga në Belgjik nuk dukej fare i kënaqur nga ajo që kishte ndodhur. Ky objektiv që paralelisht po ndiqej, siç do të shihet edhe më poshtë, do të ishte Arben Mërkuri, apo i njohur ndryshe si Maneci. Më 4 janar 2022, ndodhi ngjarje në Don Bosco në lokal Focus, ku qëllua me armë dhe u vra një person dhe u plagosën disa të tjerë. Gjatë kësaj kohë e pash në lajme makinën që më kishin sjell mua për të vrarë Manecin, dhe që Kevini ma mori pa më lajmëruar. E telefonova Kevinin, por nuk më hapi telefonin. Më 6 janar 2022, Kevini më telefonoi dhe më kërkoi një test Covidi për të kaluar kufirin, të cilin ja bëra në Durrës tek një laborator. E nxora Kevinin tek ura e Dajlanit në këmbë dhe gjatë kësaj rruge e pyeta për punën e Don Boskos dhe i thash se çfarë u bë, pse u gabua objektivi, sepse u vra tjetër për tjetër. Kevini u largua në drejtim të Kroacisë, pastaj Gjermanisë, dhe në dijenin time është takuar me Kasandër Nogën, i cili ka kërkuar llogari për ngjarjen në Don Bosco. Por siç e theksuam edhe më lart, para se të kryej masakra e Don Boskos, me një të vrarë dhe 3 të plagosur, dhe dështimi për të vrarë Geron Hasan Bellin, Kasandër Noga u përqendrua te vrasja e një tjetër armiku të tij. Një objektiv që duke më i mundshëm për t'u eliminuar, ku edhe këtë herë Kevin Suçi do të rriste në armë vëllezërit Beqiraj
por që I ndrit Beqiraj tha për para grupit e tues, se edhe në këtë ngjarje, ai u tërhoq. Kevin I iku në Kroaci dhe kur u kthye më tha se kishte marrë një punë tjetër për të vrarë Arben Mërkurin, por që nuk ja dinte emrin dhe I thoshte Maneci. Kemi shkuar disa herë në Sukth me makina të marra me qirat e Karlin Boshku I cili mi sillte makinat pasi komunikoje në telefon me punëtorin e tij. Kevin I vinte nga Tirana dhe takoheshim në Durrës tek lokal Fontana përballë trenit që administron një grua. Pastaj lëvizdim drejt Sukthit për të parë se ku ishte vendi më I mirë që të prisnim Benin me qëllim për ta vrarë. Zakonisht në Sukth shkonim të tre, unë vëllaim dhe Kevini. Ne na ishte thënë që Beni rrinte në një lokal në Salmon, në zonën e Katun Sukthit. Kur kemi shkuar nuk e kemi gjetur dhe na thonin që kishte lëvizur. Në një bisedë me Kevini na tha që për këtë vrasje do të pagueshim 150.000 euro. Personi që fliste me Kevinin kishte pseudonimin Katunari dhe ishte I zonës. Nuk e di kush është personi që e kishte porositur këtë vrasje. Sipas Kevinit, Arbeni dyshohej për vrasjen e një të afërmit të këtij personi. Më kërkuan të qelloja ndaj Benit me pistolet, por unë refuzova dhe kërkova që të më gjeni një automatik. Nuk ma gjeti dot automatikun dhe kam gjetur vetë tek Armando Daka, të cilit ja kam marrë pa I dhënë asnjë para dhe I kam thënë që më duhej për një punë. Armën automatike kam çuar në shtëpi. Nuk ishte shënjestër pasi ishte prerë tyta. Nuk qëlloja dot nga motori me automatik, kështu që më sigurua një makinë Benz E-klas, blu me targa suedeze. Si pas I ndrit Beqiraj, ati ishte lënë si afat kohor për të vrarë Arben Mërkurin, pa u mbyllur viti kalendarik 2021, por që nuk ishte mundur të bënte një gjë të tillë. Kam ardhur bashkë me vëllain dhe Kevinin në Tiranë kur kemi qëndruar në shtëpinë që Kevini kishte marrë me qira tek Villa Gjermane. Ne lëviznim përpara me makinën që Kevini kishte marrë me qira ndërsa I vinte pas nesh. Kjo për t'i treguar atij gjatë gjithë rrugës se ku kishte policë. Fillimisht Kevini shprehur gatishmërinë që të vinte me ne si shofer ndërsa më pas u tërhoq dhe më kërkoi mua të gjeja shofer. Nuk gjeta shofer dhe nuk e realizova punën. Punën e Manecit dhe kisha për ta realizuar deri më datë 31 dhjetor 2021 dhe gjatë kësaj kohe e kam ruajtur edhe tek banesa. Ato nuk e kam parë. Kam pikasur vetëm djalin e tij që blinte ilaçe tek farmacia. Arben Mërkuri, apo njohur ndryshe si Maneci, u vra mbrëmjen e 18 maj 2022 me qendër të Suktit. Ai u qellua brenda dyqanit të tij. Në atë kohë, dëshmitarët thanë se një makinë tip Benz daloi përpara biznesit të tij dhe nga aty doli një person që qelloi me breshëri Kalashnikovin ndaj Mërkurit, që mbante edhe mbi emrin Ismaili. Vrasja e Manecit duhet se u pagua nga Kasandër Noga, por autori që shkrepi armën nuk u morë vesh kur. Kasandër Noga dyshohet se porositi vrasjen e Manecit, pasi mendohet se Maneci kishte gishtën e ekzekutimin e Ervin Dalipaj dhe Eugene Dautaj. Ekzekutimi kryer me zitën e 25 prillit 2017 në mbikalimin e Suktit, pasi thuhet se Kasandër Noga e kishte mik për kokë Eugene Dautaj, ku ky fundit e thëriste Nogën Daj. Çka duket se Kasandër Noga nuk ja fali Manecit gjakun e mikut të tij Eugene Dautaj. Ngjarje që siç e theksuam, humbi jetën edhe Ervin Dalipaj, ish oficer policie, I cili kishte kohë që qëndronte në Arradi. Pasi ndaj tij, kishte një akuzë zyrtare për rrëmbimin dhe ekzekutimin e Gazmend Çollakut, I cili u gjeti lidhur dhe I vrarë mëngjesin e datës 6 janar 2016 në fshatin Murqim të Krujës. Maneci, që njihej edhe si krau I djathtë I biznesmenit Xhevdet Roplini, I njohur me nofkën Poja, por që kishte lidhje të forta edhe me grupin e Avdylaj në Shijak, të cilët dalin edhe në përgjime me ish kryetarin e Bashkisë Durrës Vanjush Dako në dosjen e bujshme 339. Maneci, që ndërkohë dyshoi se ishte I përfshirë edhe në vrasjen e Edmond Koçi, I njohur ndryshe dhe si Mont Çekiçi, I cili u vra në një pritë në Durrës më 20 mars 2021, përpara lokalit ku pinte zakonisht kafe në mëngjesit. Lidhje e Plarent Dervishaj, një tjetër eksponent të krimit në Durrës, që sot jeton në Dubai. Por ndërkohë që nuk gjeti në Tiranë për të vrarë Geron Hasanbedin dhe nipat e tij, till pas vrasjes së Arben Mërkurit, Kasandër Noga gjeti edhe plagosin në Bruksel Herion Hasanbedin, ngjarje e cila u shënua më 12 qershor 2022
përballë një hoteli në kryeqytetin belg. Herion Hasanbelli, që mbante generalitetet e rreme, Mikel Rakiplari, I cili, edhe në këtë ngjarje, pavarësisht se u plagos rënd, mundi të shpëtoi pa humbur jetë. Ndërkohë që për këtë ngjarje, policia belge shpalli në kërkim Kevin Suçin, njeriu në Kasandër Nogës, ndërsa ky I fundit u arrestua vetëm pak kohë më pas në një lagje të Vienës nga policia austriake në përpjekje për t'u larguar nga vendi. Por gjatë kohës që ndodhin ngjarjet e Don Boskos dhe vrasja e Manecit, Indrit Beqiraj thotë se ai vazhdonte të merrte porosi për vrasjet e tjera. Por edhe në këtë ngjarje, ai nuk pranon në ndonjë rast të ketë shkelur këmbën e armës. Një nga ato raste që ai tregon është edhe ajo e një efektivi të burgjeve, I cili I dha një shumë parash për të eliminuar dy vëllezër, të cilët sipas tij I kishin rënë keq në qafë. Ngjarja e cila tregon edhe përfshirjen e policisë apo edhe ushtarakëve në grupe apo ngjarje kriminale. Siç ishte edhe rasti I ushtarakut Altin Celani, I cili u arrestua në kuadër të operacionit Porosici pas rrëfimeve të vëllezërve Beqiraj, ku Celani del se u siguronte armë vrasësve me pagesë. Unë qëndrova I mbyllur derisa Kasandri ra në burg dhe Arben Mërkurju vra nga persona që nuk I njoh. Gjatë kësaj periudhe që qëndrova I mbyllur, më është afruar shtetasi flamur Bejko, që quhet edhe Mulcami, policë tek burgu në Durrës. Ai kishte një problem me dy vëllezër nga çezma e ferrës, të cilët e kishin rrahur dhe më kërkonte që t'i dëmtoja. Për këtë gjatë muajit nëntor 2021, më dha 1500 euro për të blerë një pistolet. Unë e bleva pistoletën. Ai nuk e mori, por ma la mua. Muli më ka treguar banesën ku jetojnë këto dy djemt, pas drejtorisë së policisë Durrës. Sipas Mulit, ata I kishin borx një shumë parash, por nuk ja kishin dhënë paratë. Kur ai kishte shkuar tek një lokal ku rrinin vëllezrit e kish fabrika e bukës, ata e kishin rrahur dhe I kishin marrë armën e shërbimit. Pistoletën ja kishin kthyer më pas. Sipas Indrit Beqiraj, atentati për të eliminuar vëllezrit ishte menduar të kryhej me eksploziv. Por, edhe në këtë rast, ai u tërhoq në momentin e fundit, duke u kursyer jetën dy vëllezërve. Gjatë kohës që po bisedoja me Mulin, njoha nga përparim Guza edhe Pullumb Hoxhën dhe Jeti Hoxhën, ku njëri është nga Fushkruja dhe tjetri nga Bulqiza. Ata më sollën një sasi tritoli. Tritolin e herës së parë e kam shitur tek shtetasi Aldo Mamaqi për 2500 euro. Në rastin e parë unë I thash Mulit që tritolin vëllezërve t'ua vendosim atyre tek banesa. Në fakt e gënjeva pasi unë tritolin e kisha shitur, ndërsa Mulit I thash se nuk plasi. Jeti më solli edhe 4 kg të tjerë, u shkëputa nga muli me justifikimin që do e bëja punën, por në fakt nuk merresha fare me atë. Sipas dosjes hetimore të siguruar nga emisioni Në Shënjestër, ekzekutimet me pagesë në aksin Tiranë-Durrës mendohet se varionin nga 50 deri në 150.000 euro. Ndërkohë që deri më tani, policia ka arrestuar 14 persona në lidhje me dëshmitë e vëllezërve Beqiraj. Vëllezrit të cilët tani kanë në dorë hapjen e kutisë Pandorës në Durrës. Rrëfimet e të cilëve mund të shpluhrosnin dosjet e pjetura të vrasjeve në këtë qytet dhe mund të çojnë drejt hekurave personazhe deri tani të konsideruar të paprekshëm.